Zanzi Band. Përshëndetje nderuar të shikues, sot në sallë se vini në Face Show. Çdo ditë më shumë po ulen temperaturat, vjeshta po vije. Dikush që nuk i pëlqen kjo veshje, dim se keni nevojë më shumë për ne. E dim që stilin e verës nuk na përcjellni fort sepse dilni dhe lëvizni shumë, ndërsa tash s'keni ku shkoni. Sigurisht jeni në shtëpi dhe jeni duke na ndjekur. Edhe nëse nuk ju pëlqejmë, prapë ne besojmë se ne ju na pëlqeni neve. Falënderit shumë, nderuar të shikues. Vazhdojmë me Face Show, me atë koncept. S'kemi asgjë të re. Gjithmonë duhet të komentojmë në fillim për komentet dhe ngjarjet politike, sociale, tjera. Në Kosovë po lëvizin shumë gjëra. Kështu s'pak po i shohim në gazetë dhe në përmediumet tona, ndërsa ne vendnumërojmë, jemi aty ku jemi. Ishin dëshmitar për një raport shumë interesante, shumë pritur. Në fakt, raporti Progresit, cilën e po, me dëgjuam, me lexuam dhe nuk na pëlqej shumë, po ai raporti i Progresit që ne presim gjithmonë, ai vazhdimisht nuk ka ndryshime shumë dhaja. Me rëndësi është që ne si duket po i afrohemi Evropës, kështu po mendojmë ne. Po interesant sa herë që raporti i Progresit në Kosovë vije do thotë dhe ka nuanca negative, Serbia aq më shumë është afër Evropës. Çka po ndodh me ne 20 ditë? Po përshëndetje edhe për komisionin për ndryshimin e kushtetutës, në fakt komisioni për amandamentimin e kushtetutës ka udhëhequr dhe ka propozuar një debat i cili është duke u mbajtur në gjithë Kosovën dhe çka është më interesante në këtë rast, në të gjitha qytetet është duke lëvizur ai komision dhe po organizon debate me qytetarët dhe po na thon se ne duhet të marrim pjesë në ndryshimin në amandamentimin e kushtetutës. Drenosi ka kërkuar që presidenti jashëm ta bëj betimin në prekaz. Për shembull, Mitrovica ka ngërkuar që presidenti ta bëj premtimin te ura ibrit. Kaçaniku ka kërkuar që presidenti jashëm ta bëj betimin te objekti ku është mbajt kjo shpallja Republikës Kosovës. Ferizaj po kërkon që presidenti do ta bëj betimin në Bon Stil. Në 5-6 president të bëjmë edhe u kryrë. Një, po një 2-3 mujë shkojmë president duke bë betimin në vendet ndryshme të shajtat Kosovës. Gjakova thot, po dojnë a bë betimin dhe Gjamia Hadumit, të rura të bakë. Të gjithë jemi të nxehtë, e kemi harruar statusën dhe problemet tjera politike. Shumica njerëzve që intereson më shumë dhe qytetarëve të Kosovës është liberalizimi i vizave. Shumë interesant. Çka do të ndodh? A mundet dikush me parashikuar çka do të ndodh kur bëhet liberalizimi i vizave, ë? Zbrazët Kosova? Jo, s'na pranojnë. Diaspora po dridhet, do të kur të fillojnë na kretë Kosova, mi vizitu diasporën, ata që po na vizitojnë neve, do të jetë do të ë? Ha? Po, ha? Ok. Mirë. Shpresojmë shumë shpejt, vjeshta po vjen, pa rrym, pa ujë, kështu po thonë spaku, ha? Edhe panxemje. Panxemje. Po ne na nxen, kush na nxen? Qashtu bre. Face Show. Po do të shohim disa nga titujt e gazetave dhe pastaj do ta thrasim mysafir. Sonte kemi për dëshirën time që un i kam për admirim studentët të cilët studiojnë shkenca teknike. Dijen arsyet sepse Kosova ka shumë kuadro deficitare po i quajnë, sepse kemi do të për ekspert, do të kemi shumë shpejt për ekspert, ekonomist, jurist dhe student dhe apo profesionist të shkencave sociale, kështu që ju jeni për hastret, ju paci, more. Të shohim çka thonë gazetat. Oh. Po fillojmë si gjithmonë me të përditshmën zëri, presidentja rrin nën hije. Për gjysmë viti si president e vendit, atë Vedja Jaga, po thua se asnjëherë nuk ka marrë qëndrim për një çështje. Si unë e shoh, do të thotë politikën, nuk është nën hije vetëm presidenti, ja, është edhe kryeministri, edhe kryeparlamentari, ne kemi mi hije, dim kënë kemi, dhe çka të bëjmë, të gjithë jemi nër hije, një farë forme nga ndërkombëtarët. Vazhdojmë? Shiqoni sa interesant, do të intervista kreu i zyrës shumë Kosova sot, BE-ja kërkon plan për veriun, na kena planin për veriun,
është shumë interesant se si, a mund të dikush me paramendu se si mund të hiqen 500 tonelata dru, gurë dhe zhavër me deklarata politike. A ty veç bagjeri, se tjetër shka nuk i heko vlohë. Ko aditore thot, bildet ka thënë fajnë për situatë në veri e ka Prishtina. Po, la Prishtina ka fajnë. Prishtina, bash Prishtina ka fajnë që si marrin bagjerat edhe krejtës, ne mi heka. To, normalisht, Prishtina ka fajnë. Ne jemi fajtor për situatën. Vazhdojmë. Infopres. Po, Infopres thot, në kuvend pas biznesit. Të shojmë një titull tjetër që e përshrun shumë, është fjala për kuvendarët, që shumica parlamentarëve në Kosovë kanë biznese, dhe parlamentarët ata i kanë bërë kërkes që seancat parlamentare të mbahën dhe tëtë. Deputetët e kuvendit të Kosovës, që një kosisht janë edhe biznesmen, kanë kërkuar që mbledhjet e komisioneve parlamentare të mbahën pas orës 18, pas i gjatë ditës po kanë obligime personale dhe të biznesit. Dhe të jesh parlamentar, të jesh të antari kuvendit, po, jo, është diçka dytësore. Edhe do të thonë këtë kam bërë kërkesë që parlamenti me punu me ndryme. Ndrymi i parë i parlamentit, sot majtë një seancë, ndrymi i dytë, edhe ndrymi i tretë i parlamentit, takon dy parlamentarë, në cilën ke për omë, në tretën, valla e më lodhje, në teshë. Vazhdojmë, ushtria më trajnuar në botë, si e quajmë në ndryshe, ishtë të më kënd, tash FSK, dhe thëtë, NATO-ja e bën FSK me autoshkollë dhe me salë sportive. Falënderit shumë NATO, kthelleni njerë lutem. Falënderit NATO shumë. FSK-ja do të bëhet edhe me një sallë për aerobik, mundet më bëhet me një sallë për patinazh, një sallë për bowling, për ping pong, vetëm armatimin zbën se është rrezik, do të merren me rekreacione. Vazhdojmë. Hetohet edhe tenderi për bufet në polici, për shruan zëri, dhe dyshime tjera. Merë me mend, do një hetohet edhe policinë sva qaja i kam pitë, shredit rogën 200-300 euro kanë. Turqit për zën bizneset nga aeroporti, është jala për bizneset shqiptare, të shumë bizneset që kanë operu në aeroportin e Prishtinës, tani do të traj Fajzenbake, tjera tjera kanë njëqru reklamat, për edhe bizneset tjera do të kanë rritur tarifa, dhe para me ndonë i shpejti kur shkojmë në aeroport, Turqit aty do të në aeroport Dyner, Tespi, po Sucuk, tjetër? Baklava, tjetër? Ibrahim Tallisesi. Po, Ibrahim Tallisesi, tjetër? Aeroport në Prishtinës, mas nej. Merën sirë që Në aeroport s'keni më mërzit, nëse vënohet aeroplani i ki serialet. Kajt serialet, në nësë është problem. Gjimish. Po, Gjimish, Ezel, Mehmet Kosovada, e tjera, tjera. Vazhdojmë. Të shojmë Estrada me Afat Skadimi, ka deklaruar në Express, këngëtarja Zanfina Ismaili, edhe pse konsiderohet një pjesëtare Estradës, dhe dhe në deklaratë për zhurnalë si Estradës ka dalë, a zanë vijet dhe të estrojë si ka dole a fatë. Dhe të nuk kanë a fatë ma shumë se 5 vjetë. Ku me ndu që s'paku ne po konsumojnë ushqime që ka dole a fatë, po që konsumojnë me dhe estrojë me a fatë kalumë, Kosovës po do nëmi dole a fatë. Vazhdojmë. Face show. Fanderit show. Tani para se të thrasë një misafir, do të atregoj një barcolet interesante. Parashijet që pas 10 vjetëve të kemi suficit të ekonomistëve dhe juristëve në Kosovë. Edhe në një restoran, njeni pinë kafe, vje kamarierë, thotë përshëndetje, cimo. Qështë, këtu po punona? Po, mirë shumë. Thotë edhe kolegu jonë Arbeni është atje, që ka punon Arbeni? Arbeni pastronen. Qështë, edhe aja? Këta thotë e ti që i studiu ekonomikun kamarire, thotë e ti edhe one ekonomikun. Vjena i që i siel pijet, o, ku e kolegë, edhe aj, bashkan studiu në ekonomikë. Një moment, po vjen njeni me fshis ndorë për rrugës. A keni ma bërlok tjetër se shkoj kamioni, thotë, o, ku e kolegë, edhe kjo ka studiu ekonomikun. O, zotë, sa keqë. Kjo parashijet në Kosovë për 10 vite. Kështë do tjetë, gjithë kemi studiu ekonomikun, po punojnë pun tjera. Edhe juridikun dë shta.
Me 15 dhe 16 tetor në Lozan, me 22 dhe 23 në Cyri, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik për cilën nga Radio Televizioni 21. Nga mëngjesi, deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën, me mysafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Panajiri gjirot për emisionin Një Kafe me Labin. Një mirë presim me datën 15 dhe 16 tetor në Lozanë në salën kulturore në Kristjer dhe me 22 dhe 23 tetor në Cyri në salën e Villa Miami në Gladbrug dhe të jetë vikendi paharuar për ju. Gording, Germany. 6 vjetë garancion. Salë speciale për dasma në restorant Blackhawk në Gladbrug, Cyri, afër aeroportit. Kuzhinë moderne deri me 5 gang menu me çmime speciale. Sala 1 deri 80 persona, sala 2 deri 150 persona, sala 3 deri në 600 persona. Risi ekskluzive, mbi 200 persona, inkluziv 7 ditë aranjman për çiftin, të gjithë inkluziv. Na vizitoni në webfaqen www.blackhawk.ch. Gazeta Zëri vazhdon t'ju shpërblej. Fito me Zërin. Gording, Germany. 6 vjetë garancion. Të gjithë ju keni një ëndër, që shtëpia juaj të duket bukur. Ne realizojmë ëndrat tuaj. Fabrika e mobileve Doni. 42 vjet tradit. Kosova Petrol, cilësia vrehet nga larg. Gording, Germany. 6 vjet garancion. Libraria Dukagjini. Vendi i librit tuaj. Me 15 dhe 16 tetor në Lozan, me 22 dhe 23 në Cyri, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik për cilën nga Radio Televizioni 21. Nga mëngjesi, deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën, me mysafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Panajiri gjirot për emisionin Një Kafe me Labin. Një mirë presim me datën 15 dhe 16 tetor në Lozanë në salën kulturore në Kristjer dhe me 22 dhe 23 tetor në Cyri në salën e Villa Miami në Gladbrug dhe të jetë vikendi paharuar për ju. Do të rasë mësafer një dekan të fakultetit teknik, në fakt të gjeoshkencave, zotri Izet Zëqiri. Profesor doktor, apo doktor profesor, se për me këta tituj shumë e rëndë, të mbahën mendë. Qysh do këtë dy malet? Doktor profesor. Profesor doktor. Profesor doktor, ok.
Është interesant, vetëm tituj zderrojnë ju prej, ju stafi akademik që ka jeni. Tituj edhe karrikat. Profesor, edhe karrikat, po, profesor Izet Zeqiri, falënderit shumë që erdhën në emision. Me dëshirë ju kam ftuar, une, kjo është një farë marketingu, një farë forme, po nuk ka, e di që sëm pagu një kur gjë, rektori dhe nuk pagu për marketing, nuk jeni universitet privat, po ja që ju kam ftuar. Faleminderit për ftesën. Do të thotë e ju përgëzoj për emisionet, që çdo herë i bëni emisionet që na traktuese. Do të thotë e shikojnë edhe trit, edhe plesht, edhe të vjetrit, edhe plakat, edhe gjithë. Vërtet emisionet e juja edhe të mëhershmit edhe të tashmit janë do të thotë shikueshme në tër territorin e Kosovës ose në tër trojet shqiptare. Faleminderit shumë. Kur është profesor, na jep një pasyrë të shkurt të fakultetit të teknologjisë dhe gjeoshkencave, apo? Po, tani quhet fakulteti i gjeoshkencave dhe teknologjisë. Unë do mendojmë via trashat i preku, vetëm disa dhona, sepse ky fakultet, zanafillën e pare ka prej vitit 1969, fillimisht si shkollë lartë me tri drejtime, drejtimi zehtaris, i metalurgjisë dhe teknologjisë. Në vitin 70, do thotë se këtë çështje sigurisht edhe studentat që janë gjenerata më tre ndoshta nuk i dinë. Në vitin 70 kalon nga shkolla e lartë në fakultet, po me këto tri drejtime. Në vitin 78, do thotë në kuadër të fakultetit formohet edhe instituti për zehtari, metalurgji dhe teknologji. Ndërsa për me kërkesë të ekonomisë do thotë në vitin 80-81 hapet edhe një drejtim i ri, drejtimi gjeologjisë. Me këto katër drejtime do thotë fakulteti që në atë kohë ishte si fakultet zehtarometalurgjik. Po. Vazhdoi deri në vitin 95. Në vitin 95 filluam me pa disa ndryshime, disa reforma në plan programe, sepse këto reformat zakonisht çdo herë në Kosovë kanë filluar, do thotë, në farë forme kanë qenë edhe si eksperimente. Dhe prej studime 5 vjeçare kemi kaluar studime, do thotë, në 4 vjeçare. Kjo zgjati deri në vitin 2000-2001, kur filluam me, do thotë, reforma të tjera. Ta është Bolonja, apo? Me Bolonjën, Bolonjën se lëshojmë në komsh. Po, a? E kemi bon jetë mos me lëshu. Thotë, të gjitha trojet shqiptare, të gjitha vendet, mbështetën në Bolonjë që, për mendimin tim, ndoshta është gabim, por me gjithë se gjithë e kam përqafu, atër jemi detyru edhe ne. Po. Dhe këto studime kanë kalu në 3 vjeçare. Mirë, po tani kur kanë kaluar në 3 vjeçare ne kemi hapë edhe drejtime të reja. Do të ju keni drejtime, po, cilat janë drejtimet e reja të fakultetit? Sepse ju kanë ftuar që të bëjmë një prezantim para trive që nuk kanë vendosur se ku mund studiojnë. Ka shumë të ri që i dojnë shkenca teknike. Janë, do të thotë, unë e kam shqetësim personal që në të ardhmen do të kemi deficit të këtyre kuadrove. Unë e du shumë, do të thotë, shkenca teknike sepse e di që është një punë kreative, një farë forme. Puna në teren, hulumtimi i tokave, shëtitjet, shkëmbind, për përshrujshtu në formë filmike, gjithë kësaj. Cilat jenë fakultetit tani që? Në kuadrë të fakultetit të gjeoshkencave dhe teknologjisë, egzistojnë për momentin 4 departamente, të cilat departamentit zehtaris, i gjeologjisë, i metalurgjisë dhe i teknologjisë. Në kuadrë të se cilit departament, egzistojnë edhe disa nëndrejtime, do thotë në studimet themelore, kemi kryesisht 12 drejtime. Se cili drejtim që e shikojmë nga kondi vetë, do thotë e ka rëndësinë veçantë, rëndësinë e madhe për vendin, sepse janë drejtime që i thatë edhe ju në fillim të emisionit, janë drejtime deficitare, të cilat e ngritin ekonominë e Kosovës shumë. Në kuadrë të teknologjisë, e kemë drejtime e teknologjisë ushqimore, që në këto vitet e fundit, do thotë, fakultetin e gjeoshkencave dhe teknologjisë e kanë gjallë shumë, e kanë gjallë edhe atë pjesë të rajonit. Kur e them këtë, kam parasysh, sepse në këtë drejtim, kemi studentë të cilat gravitojnë edhe nga Maqedonia, gravitojnë edhe nga Shqipëria, nga Preshevë dhe Bujanovci, që në kohë fundit nuk kemi pas student nga Preshevë dhe Bujanovci. Dihet për arsye, do të thotë për hir të Leshiguzës, sepse Fakulteti i Gjeoshkencave dhe Teknologjisë dhe Fakulteti i Shkencave Teknike të Aplikuara, të dyja ndërtesat i kanë pjesën veriore, do të thotë njëra në Zveçan, njëra në Mitrovic. Dhe tani jemi zhvendosur në pjesën jugore, tu mundu çdo herë të krijosh. Shpejt do të dëtohen objekte të reja me të premtuara me laboratora moderne. Ne shpresojmë shpejt, do të thotë që do të kemi objekte sepse Kuvendi Komunal i Mitrovicës shkruaj me zotin Avni Kastrati. Po, vitin e kaluar ka dhënë diku 18 hektar dhe jemi në pritje të fazës të thotë implementimit edhe të objekteve të cilat janë do të jenë pajisur me laboratore dhe me një kompost universitar do thotë për drejtimet që kemi na. Çka mendon do thotë me hapjen e drejtimeve të reja? Do të ketë drejtime të reja apo jo? Vetëm këto që janë.
Jo, ne do thot, pikrish kjo ka qenë, do thot edhe synimi jonë pse kemi bën një ndryshim të emnit fakultetit. Sepse, derisa u thirë fakultetit zehtarisë dhe metalurgjisë, i ka mbuluar vetëm disa fusha që kanë qenë. Mi për fakultetit gjeoshkencë, vëllai teknologjisë, i mbulon të gjitha fusha që i kemë dhe hap perspektivë edhe për hapjet e drejtimeve të reja. Mm-hmm. Tash po kuptoj pse keni ndryshuar emrin e fakultetit nga fakulteti zehtarometalurgjik, apo kështu ka qenë. Do të thotë gjeoshkenca. Në gjeoshkenca do të thotë shkencat e tokës, ndërsa teknologjia përfshin do të thotë drejtime të reja të cilat janë atraktive dhe ajo ka qenë që këta studentë që kemi përpara do të thotë gravitojnë nga vende ndryshme të Kosovës. Cili është roli i këtyne i gjeoshkenca në fakt? Fakultetit gjeoshkencave dhe teknologjisë në Kosovë. Roli i fakultetit i gjeoshkencave dhe teknologjisë është që të përgatisim kuadra, të cilët do thotë të gjithë inxhinierët që kemi do thotë, qoftë me studime themelore, qoftë master, qoftë PhD, do thotë kur takohen me studim, do thotë me kolegët tjerë, të cilët do thotë janë në nivele të njëjtë, do thotë të jenë më të mirë. Dhe kam bindje që këta studentë tonë, të cilët e mbarojnë fakultetin tek ne, do thotë kur shkojnë në studime të doktoraturës në botën e jashtme, dalin ndër studentët më të mirë. Tani vetë që kemi edhe frytet e para të shumë studentëve që kanë mbaruar tek ne, të cilët do thotë vërtet kanë treguar rezultate. Mandej ta bëj një pyetje sociale kështu, fundamentale për situatën dhe për situatën në Kosovë. A ka njerëz që mbesin pa punë kur përfundojnë fakultetin e gjeoshkencave dhe teknologjisë? Për momentin me sa di unë mund të ketë numër shumë të vogël në drejtimin e metalurgjisë dhe materialeve, kryesisht në metalurgjisë sepse të gjitha metalurgjitë thotë janë pjesë veriore të Kosovës. Ndërsa në drejtime të tjera mund na me ditë një numër studentë shumë të vogël që janë pa punë. Bile do thotë kem studentë në moment që në javën e parë që mbaron studimet themelore pa fol për master, do thotë fillojnë do thotë punën nëpër fabrika të ndryshme. Shumë prej tyre kemi edhe në sallë që ndoshta do të ka edhe në sallë, ka edhe në sallë, besoj se kemi. Prezant, kush është? Mikrofonin Arben, lutem. Bati Hyseni. Bati, shumë mirë që je këtu. Është pyetje që duhet drejtuar ty në fakt, jo dekanit. Kjo më intereson mua personalisht thot. Keni gjetë punë më njëherë? Po, kam diplomën para një muaji dhe tash jam i punësuar. Ku punoni? Në kompaninë Bonus, në industrinë e ujit. Industrie teknologi e ushqimit. Vjen mirë shumë. Vjen mirë. Ndoshta këto kisha me shtu, bazë informatave që i kam, Batiri ka konkuruar në një konkurs tjetër që është kërku. Është kërku një makinist, apo? Po. Është kërku një inxhinier makineris. Mirë po, kur kjo të dërgona CV-në e vetë, do të të edhe certifikatën e notë, në momentin kër e shojë sfar notë e mesatarët lartë ka, dikon bi 9.5, do thotë e ndryshojnë konkurs dhe thonë kemi nevojë edhe për një teknolog të ushqimit. Po e marginalizoj pak dikoni këtu, dua të flas me juve drejt për drejt. Më vjen mirë që jeni këtu. Momentalisht cili është disponimi i studentëve dhe atyre që vijnë? Ke ndaj porositi për studentë të tjerë, cilat nuk s'paku nuk kanë regjistruar drejtime apo ata që kanë dëshirë apo ata që nuk kanë vendosur të regjistrojnë fakultetet reja? Unë jam Dafina Lugaxhiu. Unë personalisht jam shumë e lumtur që baj pjesë këtë fakultet. Edhe ju baj thirrje që krejt nxënësave që menojnë me studime më të larta, që të konkurrojnë veçanërisht në drejtimin matri, inxhinieri ushqimore, se me të vërtet si shtet ne kemi nevojë për këtë drejtim, se nëse shkojnë, se zakonisht shumica e nxënësave spotit të gjërës tonë ekonomi, juridik, as vetë nuk e din arsyen pse shkojnë, vetëm shkojnë. Në fakt, nështë është edhe pak se nuk kanë shumë njohëri rreth tyre drejtimeve teknike, apo ju dokën pak shumë drejtime të zorshme, ama me të vërtet drejtime teknike janë drejtime edhe deficitare në Kosovë dhe shumë mira. Bi, dikush tjetër, apo në tregu dikush tjetër, pse ka zgjedhë drejtimin, sepse ju të gjithë nukët që jeni prej, apo të gjithë jeni, nuk kemi mësafir tjerë, a dikush tjetër më treguan dhe personalisht pse i ka zgjedhë këtë drejtim? Jo, po, që kolegja? Lirdona Fejza. Pse kam zgjedhë këtë drejtim, unë punoj në shëndetësi, dhe problemet cilat jënë hasë në shëndetësi, vinë si rezultat i ushqimeve jo kualitative. Në qofë se ushqimi është kualitativ, në qofë se kemi inxhinier dhe teknolog të kualifikum dhe të kontrolohë tregu, atëherë edhe të smundit do t'jenë shumat pakta. Fandje shumë, bravo. Dikush tjetër? Po, kolegu në apa? Për shëndetje, unë që vëmë shkëmim si në anaj, vinë nga komunë e Dëqanit, edhe duke po mungesen e
teknologëve ushqimorë në komunën time, vendosa që të vi të vazhdoj studimet e Mitrovic, dega teknologji ushqimorë, jam vitin e tretë akademik, edhe vendosa që në të ardhmen konsumatori të ketë besim më shumë në produktet vendore, bravo. Edhe të jetë më i sigurt, edhe të kuj bravo. Çka kultivon dhe qani më shumë, përveç gështenjave? Qani e dje që e ka token shumë pjellore edhe kryesisht mire me bujtësi. Do të kesh punë për punem atëherë, sigurisht. Suksese, suksese gjithë. Profesor, si është mënyra organizimit mësimit? Keni kushte edhe pse... Do të di përveç bankave, sigur në gjithë fakultetet tjera, sepse tash të hapër fakultet nuk është problem shumë, ma du të me pas banka. Po, edhe disa profesor me titulli. Po, arsyeja kryesore, do thotë për me organizu një mësim, ose do thotë, për pas, kuptohet e me pas, do thotë du të me pas banka, tavolina e me pas, ashtë ta kesh një kuadrë i cili është vërtet, do thotë, i merituar të punoj në universitet. Do thotë, të kenë, jo veç titulli akademik, po ta dojnë profesionin. Unë me sa di, do thotë, për veti, është një kohë gjatë që punoj në universitet, mirë po për këtë drejtim, do shta ma mirë shkon të flasin edhe studentët, o stafi akademik që punon në këto fakultete, në të gjitha departamentet, është një staf që e donë punën dhe mundohet që ta organizojmë mësimin dhe thotë në çështjen më të mirë të mundshme. Kur e them këtë, thotë kam parasysh sepse kam bindje që në Universitetin e Prishtinës, në shumë fakultete ende mësimi ndoshta nuk ka filluar shumë në vitet e para në gjitha. Mirë po tek ne qysh në javën e parë dhe në javën e dytë ka filluar mbajtja ligjërata dhe ushtrime në vitin e parë, në vitin e dytë dhe vitin e tretë. Por për këtë i kanë edhe disa, i kanë kushtet, do thotë ligjëratat mbahen kryesisht, do thotë me projektor, me kompjuter, ndarja është në grupe të vogla, prandaj mësimi mbahet, do thotë edhe notimi, do thotë se tash dallojnë, do thotë gjatë krejt semestrit studentët do thotë notohen. Po. Kur thon notohen, do thotë vlerësohen më të testeve të ndryshme dhe në fond do thotë kur vjen koha mbajtjes provimit, do thotë në fund të semestrit shumë prej studentëve nuk i nënshtruan fare provimit sepse krejt kohën ka qenë notum. Prandaj, në këtë rast, kisha dashur të falenderoj të gjithë kolegët e mi që vërtet kanë treguar një rezultat shumë të lartë. Dhe kjo, do thotë, si rezultati i tyre, do thotë, kemi edhe student, sepse studentet e Mitrovicës ende nuk janë barabartë me studentet tjere. Po, zëmë, e morëm shembull Dafina Llogaxhin, edhe të gjithë të tjeret, gjatë ditës, do thotë, udhtojnë prej Suharekës ose prej Prishtinës. Pra, kishte me qenë mirë, sikur këta studenta kishin pas një konvikt. Sa do të jetë me kushte të vështira? Por studenti don pak qetësi, don rahati, don ta ketë edhe pak barkun, që thojmë na, do thot mos ta ketë zbraz. Po çdo ditë me udhëtu do thot është vështirë, po përkundër do thot kushteve që janë vështira, stafi akademik ka qenë shumë i përqendrum dhe ka dhënë rezultate shumë të mira. Si rezultati joni ndoshta janë edhe do thot frytet e para. Si është e mundur gjithë këto resurse natyrore që i ka Kosova, ne mas paku edukohemi në shkencat, në gjeoshkencat dhe teknologji. Nuk a me ndonë se duhet me pas një politikë, dhe të të ministria, apo qeveria, të orientojmë në tritë në të drejtime? Zakonisht politikat e tila, dhe të të nuk orientojmë prej dekanve, ose prej rektorve, po orientojmë dhe të të prej shtetit. Para 2-3 viteve, do thot, kemi pas disa stimulime, do thot, disa bursa, të cilat i ka dhonë atëherë ish Ministri i Energjisë dhe Minierave. Kryesisht ka qenë për Departamentin e Xhehtarisë dhe për Departamentin e Gjeologjisë, kanë qenë bursa, do thot, 3 vjeqar, dhe ato bursa ka ndiku shumë pozitivisht, do thot, ngritin e kuadrëve, do thot, sepse ishte një bursë dikun vlerë 150 euro. Mirë, por atë bursë, do thot, ka pas merit atëherë ish Shiltari i Qekut, ka qenë profesor Shqyqir Kelmendi, me bashkëpunëtor. Dhe këtë drejtim, do thotë, ka ndihmua edhe Universiteti Prishtinës, ka dhënë disa bursa. Prandaj, për shkenca teknike, ne kemi edhe një loj stimulimi, sepse në disa departamente, në zehtari, në geologi, edhe në metalurgi, do thotë, studimet kanë qenë pa pagesë. Për post në ushqimorë, ushqimorë që kemi bo pak pa drejtë, po ndoshta na i fali këta. Prandaj, politika shtetërore në këtë drejtim, sepse çdo kur edhe në universitetet evropiane, do thotë, shteti stimulon ata që do thotë studion shkenca teknike. Unë po them tash me resurset çfarë kemi. Ne nuk kemi inxhinier do thotë të mjaftueshëm as për gjeologji, as për xhehtari, as për këto drejtime çfarë kemi. Sepse studentët, ata që thatë ju në fillim të misionit, shkojnë në shkenca, do thotë shoqërore, që janë ekonomike, juridiku, që vërtet ato i kryjnë pak më lehtë.
Mi po këto shkenca teknike janë shkenca pak të vështira, por janë atraktive për të ardhmen. Si mundi me bëni marketing interesant strategjik, e janë në fakultetet e gjeoshkencës dhe teknologjisë, edhe normalisht kushte pagesat janë tulta, matematik nuk ka kur të regjistran. Unë e di që në shkencë teknika matematika është numër 1. Po. Dhe të gjithë njerëzit do thotë që e dojnë matematikën, e dojnë edhe jetën, e dojnë edhe shkencë teknike. Kam marrë pjesë në një exploring, një shëtitje në fakt, ishte shëtitje, kam qenë, nuk kisha lidhje çka po ndodh, po ju shkojsha mrapa në Gjermani kam qenë, me një miktimin, thotë kemi shëtitje, kemi mbledh shkëmbi e tjera në për disa vende atje. Kjo më kalon shumë përshtypje atje, të rinjët, thotë, se kishin një përkushtim në punë, thotë, e donin dhe atë e bënin me dashuri për shkak të dashurisë dhe adheut që kishin një farë forme. Duket kjo patetike që po e them kështu, po e donin thjesht tokën e vetë, bënin eksplorime, bënin diskutonin mes vete, kjo mblente shumë përshtypje të mëdha. Këtu bëni edhe jo fakultetit, dëni do thotë në teren, bëni volumtime gjatë studimeve. Po shkenca teknike janë të lidhura ngushtë edhe me laboratorin edhe me punën praktike. Do thotë gjatë gjithë semestrit, do thotë zakonisht 2 ditë në javë do thotë është punë praktike, të cilat do thotë ndahen një javë ndahen për gjeologji, një javë për gjehtari, do thotë për secilin departament. Dhe në kuadër të fakultetit kemi edhe disa mini laboratore të vogla, të cilat kryesisht janë pajisur prej studentëve. Do thotë të cilat shkojnë për shembull në minierën e Trepçës, e grupi i mësimdhënësve të cilat lidhet me punimet nëntoksore, me shfrytëzimin nëntoksor. Dhe secili do thotë e ka obligim moral, do thotë që ta sjell nga një kampion në fakultet. Dhe në bazë të atij kampioni do thotë përcillet edhe për gjenerata të ardhshme. Unë kujtoj që edhe të gjithë studentët që kemi përpara, do thotë vitin e kaluam, do thotë vitin e dytë, edhe tani vitin e tretë do thotë bëjmë do thotë vizita studimore në për kompani të ndryshme, për shembull, në për zehrore të ndryshme, në për gurore të ndryshme, në për fabrika për punimin e qumshtit, djathit, mishit, birrerit pejës. Pra, ne kemi dikon mbi 50 marrëveshje të bashkëpunimit me të gjitha kompanitë të Kosovës, të cilat lidhen me fakultetin tonë. Dhe në këtë rast kisha dashur t'i falenderoj të gjithë, do thotë edhe kur kam qenë si prodekan, edhe tash dekan, që të gjithë kanë hapë dyrë të fakultetit, të gjithë kanë hapë dyrë studentëve. Bile ka raste që për pas punës praktike, do thotë ose punës laboratorike që kanë bë, kanë shtru edhe drekë për studentët. Kanë shtru drekë më të kusë që kanë pojë. Si shka thonë popli, buk e krype zemër. Ata i kanë bë për studentët tonë. Po, i famë dhe rëmë. E kam edhe një pyetje për fund. Ky është një qëllimi është që të promovohen fakultete teknike, këtë rast fakulteti gjeoshkenca dhe teknologjisë. Kjo është ndoshta një mungesë e trit. Ka shumë të rinë në Kosovë që nuk e dinë do të thotë që ekziston. Jam shumë i bindur, gjithandaj i Kosovës. Ka shumë të rinë që dëgjojnë ndoshta sonde për herë të parë. E dim dhe që të ne nuk kemi një program arsimori cili i orientan të rritë që nga shkolla e mesme një farë forme që mund të gjejnë vetën dhe të vendosin për profesionin e të ardhmes. Ju, me çka kishit përmbyllë këtë takim tonin? Takimin dhe thotë për fakultetet ka çka të folët shumë. Mirë po të i marë për bazë rrethanat në të cilat ndodhemi. Të i marë përpos kërkesat e vendit që është, dëshirë në studentëve që dojnë të studiojnë në këto shkenca, të i marë përpos krasushmerin e plan programe, sepse kemi plan programe të cilat jenë të krasushme me shumë universitetet Gjermanisë, në thotë të Turqisë, të Gracit, pra onë kam bindje dhe shpresë si shumë shpet, do hapim edhe me drejtimet të tjera të cilat jenë shumë atraktive. Kure thëmë këtë dhe thotë lidhëm atje në fillim, Kuvendi Komunal ka afru, do thot, një hapsir të mjaftushme, do thot, për kompos, me cilat në hapën neve dyrë, të hapën drejtime të reja, do thot, edhe në kuadrë të teknologjisë ushqimore, të hapën nën drejtime, në kuadrë të minjera, të hapën nën drejtime tjera. Prandaj, plan programet tonë e jenë të krahasushme dhe vlerësushme, do thot, me universitetet tjera. Këtë e thëmë, sepse në këtë vit, ne të gjitha programet që i keshëm, i akredituam
për kohën maksimale 3 vjet, që shumë fakultete thotë kanë akreditu ndoshta për 1 vjet të 2. Pra ishim plan programe që nga ekspertët ndërkombëtar u vlerësuan shumë lart. Dhe kjo është sifret i bashkëpunimit, do thotë që kemi, do thotë me kryesisht me universitetet e Gjermanisë. Gjermanisë. Po me Gjermanisë kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Tash më ke fut frikën profesor. Nëse ne do të edukojmë dhe profesionalizohen gjithë tatri, aftësohen në këto profesione, a është e mundshme na ik truri? Un kam bindje që truri nuk do ik, mirë po nuk e dia kemi atë fat që studentët tan pas diplomimit punojnë edhe në universitete të tjera botërore. Në fabrika tjera, tani në kuadrë këti bashkëpunimi, do thëtë kemi edhe frytet e para, sepse në këto dhe të pritë të mbroj doktoraturën një nga mësimdhënësit tonë në Gjermani. Prandaj, cilin do qivë për këtyre që ka fatën të shkoj, do thëtë të japë edhe një kontribut në Gjermani, do thëtë këshin mirë, sepse unë besoj që se arroj Kosovë. Fanderit shumë, deruar të shikues, me ne ishte dekani Fakultetit të Gjeoshkencave dhe Teknologjisë, profesor doktor Izet Zeqiri. Fanderit shumë. Tani, për fund për të adhuroj një libër nga libraria jonë, që na përkra vazhdimisht, libraria më e furnizuar, është slogani, e këtë dëgju sloganin nga Facebook, atë që ka nuk e gjeni në internet, e gjeni në librarinë Dugagjini. Ultimi fundit është një roman nga Adem Gashi. Ju kene nevoj me lezu romane, pak? Nga njerë. Edhe dekanat lezujnë romane nga njerë. Po, absolutisht, ju relaksoni me romane. Po, pra. Jo është sigur me lu sports. Po, pra. Faleminderit. Një pyetje për fund. Ekziston edhe një afat apo jo? Për regjistrim. Po, tani është konkursi hapën edhe për afatin e tretë. Po. Nëse zgaboj është deri ditën e premtë. Me sa di, do thotë, ka shumë të interesum në të gjitha drejtimet. Nuk e di saksisht numrin sa është, mirë po ka të interesuar dhe ka vende në disa departamente që shpresoj që ata studentë të cilët zgjedhin këto drejtime, këto departamente nuk do të zgënjehen. Okej. Sepse vërtet kemi kuadrat që ka kush i mban ligjërata, ka kush i mban mësim, ka kush i mëson në shkencë për të ardhmen. Uroj që të mos keni vend. Faleminderit shumë, urojmë për studentëve të orientohen edhe në gjeoshkenca dhe teknologji, apo jo? Ju tash ndihuni i shlirë, dekani nuk është këtu, bëni çka dëshiron. Okej, faleminderit shumë. Atëherë, do vazhdojmë. Tani, interesant i javës është një temë që është interesant edhe për ju në këtë rast. Sigurisht si inxhinier të arshëm të gjeoshkencave duhet ta zgjidhni këtë problem të cilin do ta paraqesim në interesant i javës. Rubrika interesant i javës sjell paradokse, sjell gjëra që nuk duken të zakonshme në Kosovë, sidomos. Të shohim tani është fjala për një temë i cili nuk nalet kur. Na jenë në Nora, am një quhet Radevs, në Polac. Që ka po për para? Këtu për para u konë në Nora, si kur që kënenaj, tani është një firë më konë qëllë ka 50 e nisha që ashtu. Ky bu të shnu si 500 tulla qeremide, po atëherë më konë me drunë. Tani është dikur e marshin për jo Biliqi, dikur i murën dhe burgia e qëllën këtu, se dishin pletë që ka pasë të qëmërë, kur kanë qëllë bunonë në sanë. Mas parë ju kanë jetë primitive që kanë hje ka të apunturë, mi gja jam 25 vjetë ka punuën këtë tunel, po e valaj kur vike në shpise këtu dalke ujtetës këtë poshtë, pe tunelit, pe grishë tunelit. E ku me ditë në vjeshtë, që batë të në ruë gjone, kanë dhejës në atë grupë gjemin, e ju ka dhonë floka, tani që mirë që që po digjët, halo këtu. Kur hesh nuk nalët, as dhimen, as verë, hesh vesh të digë, se ka që mirë bëllë. Atje tash ujtë që shumush atë shavare, plët ujtë, ka dhe përshqik. Ja ma mirë me marë që të, po që shme për e drojtë,
që në kretë kja unë kësaj dhe kretë që mërë është, që kuj komunë është finë atje, 4 metra 5, do grillë dhe në që mërë. E aty dhe të dinë ata të mëdhejtë, dhe të dinë ata, a përshë, bile në shtë në shërë, ju për pja bojnë dhe qysha ne këtu, 2 orë më rrimë, 4 orë për rrimë, që një oja ka njësë ashtu, dhe më thonë në 8 orë në ditje, më rrimë 16 për rrimë, mrena 24 orë. Zdiqë që kanë qitë rezina, që ka do më bonë, po qyshja që ti dalë notje në barë, që ku kom shpina ty, si ti dalë notje, frima të zinë, si kur që ta është që tu. Aj, po e valoj, o shirke këtu që mire, si kur na lëkumi, s'kesh këtu të nalën kur hes, a budëqnuës të nëzirke me punëtorët vetë, edhe shirke edhe për fabrika të për tjegullore. Po e përësia jamë me konën që e nalën dhe qyshe, me janë njës punës e me fillue, në i farë firme me morë këtu e me qelë që mire në, pa disa poble këshin ble këtu që mire, sa senet e sa fabrika, sa po bodeova. Fanderit shumë, sigurisht ju si gjenerate arshme do të zgjidhni këtë problem këtu. Ky Baci na ka dhënë propozime shumë që falenderojmë, e tregoj sa na fillën e gjithë ati problemi aty, dhe ju do të bëjnë në zgjidhje, apo ju, apo mbremtani? Po! Për krahas të emisionit, më kanë dhënë disa shpërblime, po këtë rast, po unë po i zgjedh kështu në mënyrë dhe, jo që dikush më pëlqen më shumë më pak, të gjithë më pëlqeni shumë. Dëgjova se ka student që edhe që luftojnë, apo jo? Nuk ka makina, ka vetëm Gording, Gjermani. Do të 50 euro, mund të shkoni të merë një vlerë që farë të dani, si student, kush ka tjetër, i deqanit një tjetër, ha? Edhe i deqanit, edhe ti saloni mobileve doni në Fush Kosovë dhe fabrika në Mitrovicë, 50 euro. Me një tavolin të vogël duhet për studime. Si student që jeni e di që ju duhet në herë tema jo gjithtrana, sepse keni pak matematika, po jo keni kemi organike, inorganike, tjetër shka keni? Kemi termodinamik, po fizik, kemi fizike, fizik kimike. Për të rrasëm një këngëtare, është ekstravagante në fakt për arsye se ka diçka nga familja që ka ekstravagant. Me 15 dhe 16 tetor në Lozan, me 22 dhe 23 në Cyri, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharuar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik për cilën nga Radio Televizioni 21. Nga mëngjesi, deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën, me misafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Panajiri gjirot për emisionin Një Kafe me Labin. Një mirë presim me datën 15 dhe 16 tetor në Lozanë në salën kulturore në Krisjer, dhe me 22 dhe 23 tetor në Cyri në salën e Villa Miami në Gladbruk, dhe të jetë vikendi paharuar për ju. Gording, Germany. 6 vjetë garancionë. Kolegji Universitar Victory fillon në regjistrimin e studentëve të rinj për vitin akademik 2011-2012 për këto drejtime të studimeve në nivelin bachelor dhe master. Ekonomi, biznesi, tregti e jashtme, politikë ndërkombëtare dhe diplomaci, juridik. Kolegji Universitar Victory gjendet në Prishtinë, qytetin Pejton, në qendër të qytetit. Ne jemi Victory. Gording, Germany. 6 vjetë garancion. Të gjithë ju keni një ëndër, që shtëpia juaj të duket bukur. Ne realizojmë ëndrat tuaj. Fabrika e mobileve Doni. 42 vjetë traditë. Gording, Germany. 6 vjetë garancion.
sal speciale për dasma në restorant Glako në datru që rrit afër aeroportit. Kuzhin moderne deri me 5 gang menu me çmime speciale. Sala 1 deri 80 persona, sala 2 deri 150 persona, sala 3 deri në 600 persona. Risi ekskluzive, mbi 200 persona, inkluziv 7 ditë aranjman për qiftin, të gjithë inkluziv. Na vizitoni në web faqen www.glatov.ch. Me 15 dhe 16 tetor në Lozan, me 22 dhe 23 në Curi, Libra Shqip, shumë Libra Shqip. Libraria Dugagjini dhe Profe Media organizojnë panajirin shitës me shumë Libra Shqip për her të parë në Zvicër. Do të jetë interesant, vikend atraktiv dhe i paharruar me performancë artistike, humor, etnomuzik dhe program të pasur artistik për cilën nga Radio Televizioni 21. Nga mëngjesi, deri në mbrëmjet të shtunën dhe të djelën, me mysafirët special, Daude Maku, Fehmi Ferati, etnomuzikal. Panajiri gjirot për emisionin Një Kafe me Labin. Një mirë presim me datën 15 dhe 16 tetor në Lozanë në salën kulturore në Kristjer. Dhe me 22 dhe 23 tetor në Curi në salën e Villa Miami në Gladbrug, do të jetë vikendi paharuar për ju. Libraria Dukagjini. Vendi i librit tuaj. Zanfina Ismaili. Falënderit Zanzi Band, asnjëherë s'kan qenë se ditën mund dal deri tash, apo çfarë Zanfina, çka keni? Gjysore shpica, çfarë është kjo? Kjo e trash. Aj atje, aj aj trash, aj, okay, aj ma. Jo, ti ma von den fotografi. Dhe mos e ndalti der Zanfinën. Përshëndetje Zanfina. Zanfina Ismaili është e lindur më 15 maj 1976. 86. 10 maj 1986. A 10, po, 5 ditë. Skoli. Është sugrarisht e familjes Ismaili. Karrierë muzikore filloi që në moshën 5 veçare. Ka fituar në çmime festivalesh, e ka të edituar vetëm një album. Ndërsa... Dy. Okay. Ndërsa ka të realizuar shumë këngë me videoklipin. Ndërkëmë më të njohur janë Gajde Gjiu, Dy Motra, Një Frajer... Një me a? Në duet me Adirina Ismailin, Partizani Vogël, e ka... Gjermani vogël, balisti vogël, komunisti vogël, komunisti vogël, as i fundit e as i pari, ti pa mua nuk mundesh e shumë të tjera. Zanafina ka ish më pak se 176.000 frenca. Fansa në Facebook. Aha. Mirë se erdhe, Zanfina. Mirë se gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ska përse. Kjo është kënë pjesa dytë emisionit... Tentojmë të tjetë ma relaxuse, për? Shpresoj. Shpresan? Po. Pse? Je përgatit me onë deklaratat forta, sigur atë në gazetën e djeshme të sajntës, ku ke thonë që estrada, atë estradës i ka dola foti? E kom një problem pa kove të fundit, po të regoj drejtë se nuk po përmbah në amon deklaratat që më përmbajt ma për para dhe kom këqirë më së me ofendu kërkan, jo, tash po foli që ka përmenoj. Pse të ka kriz filmja? Jo, po familjarësht e kena kështu të them guhën e gotë. Me fol drejt për drejt. Pa dorza. Pa dorza. Ashtu duhet, do, ne s'mundu me rajt të ankohen vetën. Dhe popullin. A ju këtë regu frencave që... Në i fansave, po? Fansave. Fansave, në fanpage ju kom të regu që... Fansave. Shumë si kja. A ju këtë regu që keme arë në emision? Po, e kom të regu edhe që është nga ora 23, në RTV 21, Fehiz Show, etë tjera, etë tjera. Ok, fanderit. Shumë. A e ki i ftoft me njërt, apo njërt, jo? Nëse ki i ftoft? Veç pak, ka durt. Ka durt. Jo, jo, se së më shijet fusoni, tani jo më shmajt cipër. Ok. Zanfina, ke pranuar në media që je dashuru, po nuk dëshiron me bo publike në media? Po, po. A po na tregon të ja, pesbulojnë ana? Un
unë kom tregu atë sa kom mendu që është mjaftueshme me tregu, edhe kom tregu pse po tregoj veç aq. Është arsyeja se nuk kom dashur të më bë temë kryesore rreth me jeta ime private, pse mos u bë jeta profesionale. Nuk po du nesër mas nesër me dal një titull në shtëp, Zanfina u përla me të dashrin, Zanfina u grind, Zanfina nuk i flokët. Po du me dal tema, Zanfina bërë një tekst ndryshe, bërë një kong ndryshe, bërë një koncert ku jardhën 10 veta, ose ku jardhën 10.000 veta, ose 10.000 veta të nësështë e mundu nej, se 1.000 veta veç. Ku është 10.000? 10.000 bën. Nuk më taku kënë këtarë që kam pas koncert me 15.000 veta, a sola i kanë zonë 500. Për sa për përklama. E po, qyre, kjo është deklarat, pavarësisht sa, e këtë dëgju një Barcelonit, tonë kinezë dhe kanë zbulu një masë që ka shplastike i nëzën 200 litra. Ja, ja. E po, aty shkruun, s'ka lidhja i nëzën asë nëzën. Për që atë dëmë, nuk po du me rajdo. A keshit albume ishë? Une i kom veç dy albume të regova dhe ma herët. Arsyja, a jenë shita, a jenë falë, se tash... Qysh po mendon, une produksionit ta? Une produksionit apo produksionit kure ka shit? Po më interesant, kështu të dhe? Drejt me thonë, albumi i dytë edhe i fundit deri me tash që kom qitë ka qenë 2006 me produksionin Dea. Kom kalu shumë mirë me ta, kanë qenë shumë profesional punën e tyne. Gjithë që tash ndodhë shumë rallë. Drejt me thonë, nuk jom interesu shumë, se sa është qitë, se tuk e marë parasysh që unë e mbajt mend ka qenë të tora apo në toro dollë albumi. Unë njësër e kom qitë vetë krejt në internet edhe e kom ditë që s'ka gjopre e saj punë. E pse këty dhe këngëtarve të talava muzikës për ju shiten shumë këto albumet? Për thujë që për ju shiten e? Pa, për thujën që ashtë dhe? A ty në miliona? Me miliona, nana, 2 miliona, aty në shqitën ka 4, nejse. Une, e kom një, po të kalzaj drejt, e kom një CD shop këtu në Prishtinë, kur shkoj blej DVD-a dhe CD-a dhe jënë krejt falës. Po. Edhe aj, tipi, kur jënë me mblevis, bëngë shtë, ja, me s'ka lidhje, shqitme ti, veç shqitme, qka ki tre, veç mja, tap, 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 tap. Nuk shkoj mi blej original, aso në vetë, lene mo populli. Se po gritë dhe njësoj si falë, që kështu bile për blej falës. Po, e këtë dëgjuat Barcoletën pse këngëtarve Tallavazhi, duhënë, një analistë të muzikës, një muzikolog, etnomuzikolog, nga Pizemrës Plast, e pysim pse këtyre këngëtarve që këndoj muzikë Tallava e tjera tjera u shiten albumet shumë, a di shma përgjigje ka dhoni? Se publiku i tyne nuk din që egzistën kompjuterë dhe mundën mu downloadu muzika. Nëjse, unë e këti tipit i kësha thonë, mirë mi abu vetit qefin. Po, a pse? Së mendon që ashtu, a? Jo, nuk o që ashtu. E pse? Këto statistika, mu kanë shrit 100.000 kopje CD-s. Këto janë rana. Këto janë... Se unë është tashmuj me të thonë, ti mu ka shqit 2006 në CD-a, 200.000 dhe ti thu, edhe nesër për shambull mundet me dalin media. Zanfina të regonë se shqitur, po ku mu ju në sakt me ditë sa mu ka shqit albumi? A është automarketing që ja bojnë anë a vetet, kur dojnë anë ja bojnë. Po nuk besoj kur edhe nuk eksiston një njeri në ditë sotit që nuk din me hinë internet e me shkarku një kongë. Unë e për veti nuk shkarku një kongë për internetit. Ka, janë dhe publiku i Tallavazhive janë. A, po, ata. Po me një mënyra e ka, pak e ka nënçmu këtë publiku në Tallavaz, se dhe me kjënë pjese popullu që nuk din me hinë internet. Nuk ka dikush, vajza e qikës dasër gjithë dhe që din me punu ma mirë në kompjuter dhe në iPhone se une. Që jam në 19 maj vjetër sa jo. Ta është logarit? A ka, të regam, pëse, a ka me të vërtet e strada skadencë ta fatit? Dhe këtu kemi edhe teknolog të ushqimit e lidhët shumë me. Unë e kom... A jena mësuna me konsumu sende pa afat gjellë? Unë e po të regojë, unë e jo matin e stradë. Nuk kam shumë vjetë. Po unë një matin e stratë, mëjë me të thonë prej thminis. Edhe sakt e di që është ka qenë situata para luftës në stratë dhe mas luftës. Ka dalim shumë të madhë. Atëherë o ditë kush o kush tash është gjungëllë. Nuk ditë as kush po penë, as kush po pagunë. Kush do në kënën, kush do në qëtë kongë, kush do në e qunë vetën. Ilë. Mega diva.
Edhe unë e menoj që... Që është me regullu këta, mi është ti mborg gjysën. Jo, mi është ti mborg jo, se tani mundet mu rrit fama me atë arrestim. Nëjse, po mundet me... Nëse kishi ligje dhe që atër kishim... Ishtë në regullu do gjona, po foli për ligjin e drejtave notariale. Po kaku, për ato se na e kena do... Qështje ma transishme në Kosovë për momentin. Po qështje madhore. Po, po. Primare që janë për gjendje në Kosovës, pa. Edhe, po të thamë, kush dënë që ka dënë unë për folë? Unë e menoj që ka, s'ka di ma fatin e sra, da i dim pëse, se tash populli, veç disa vjetë për avëron, dikon që është... Në top lista i pari? Në top lista i pari. Po, sa i ke pari? Kur po kalojnë që ato 4-5 vjetë, po bjenë si mësë pas konkur. Do me thonë, do të mi majtë një mesi të ardhë, nëse dënë me konë, edhe në të ardhëmë. A din të imu sa herë më shkruj në Facebook, parë zotin mere këtë këngëtarë, mere këte, mere këte. Ma vonë dhe ku më angazhu një shoktimin, që është profesionist në IT. Haker, po. Po, një haker dhe prej një IP adreset të njëjtë më kanarë shumë e më natë ndryshëm, po për propozit një këngëtari. Thonë që është mirë me pas shumë kushere. Gjëna që nësë kam shumë kushere, na shumë familje vogële dhe gjëtë thamë qyrë se na familje ma e madhe, po mirë me pas shumë kushere që rinë të nditë në internet. Apo, a ka gjelozin e stradë? Ka. Ka. Qysh manifestohet ajo? Qka thoi njerëzit? Qka bërë? Ta kësha bu një krahasim, kërë më konën e vogël, kërë shkoj shimë koncertë një më konë, dhe me thonë, dykon 5-6 vjeqe me Adelinën, e majnë me në qëfar lojë gjelëzi, së konë atërë dhe qëfar është është. Atërë e nëse një këngëtare të ka pasinot, e ka ndit kreshta kajnot. Edhe ajo nuk o lodhë me të botu qikë, e mirë shullë që ngushtë, zotë nëse po. E ka ndit krejtë dhe o konë, konë haptaz. Për shambull, x personi e rrën y personin edhe u krya e punë, nuk folin asë kur gjë. Jo nuk rrejtë publikës dhe me thonë. Ata është krejtë jetër mua bërë. Maska shumë, e? Foliranci e madhe, valla, kështu që është, po të foli me zhargon, foliranci e madhe. Ta është, se dhe në cila këngëtare, cili kolega po kolege dënë ma shumë, po nesër mas nesër e merë vesh, për shambull që ta ka bushirin, të nëjë produksion, të nëjë organizatori koncertit, mësë për të marë koncert, të nëjë kompozitor, kur nuk e dinë, që ka me pritë në njënit, kur? Po, do të janë dinak, ka dinak rritë madhe, ka, e këta kanë marë për politikës, politikës një farë. Politika, e ditë? Politika, arë një makjavelizm. Qërena, të nditën në parlament për lahën edhe gjujnë në gjyra në kuven, kër dalin për e ty, jënë bojnë mua betë pinë kafe, do më tonë e nak në një që është të më bo. Jena politizu. Jeni politizu. Së fundi kër e ke editu kongën e videoklipit, ti pa mu nuk mundesh, a mundemi me papak? Mundemi me papak? Filim? Filimi po interesant lukëtem. Prava s'pa di, i burë jam ka thëmë që femna do t'ne konë në lume. Jam e lumë tërë që jam e mira. Zanfine nuk e gjelëzoj, sepse ku a skandale dhe nuk ka bëgjurë. Zanfine e smojnë, po se fred zjarë o fund i botës. Vetë fillim në dërësaj. Po. Pse ke bo këtë formë kështu? Pse në fillim dhe thotë ke fillu me komente negative për vetën? Se mas pari, se kishë bo kur kërkosh. Po. Edhe une edhe vetën e kritikoj shumë. E kështu që thash, pse mos me bo dhe ka pjesë nga jeta reale për që ato dhe kom vendosë me bo. Flasën, tama, njerëz, a i ke gjithë të vërtet, apo i ke imaginu? Jo, këta janë, ti kësha marrë të vërtetit, ata i shdurë të bo, Zanfina është pip, se ajo, bip, i shku luga, të kështu, doftë me marrë disa aktorë. Më kanë thonë që, tash, po flasën, diçka, më duhet të them, ti, që publiku nuk e dinë, e ke një djallë në shtëpi që një mashkull, të të që ke adoptuar. Pse s'po të regonë publikisht? Për qenin të eme ki fjallinë? Po, pas e pithu hadit e mami, hadit e mami. Po, po. Si të ma përmem shumë në dele krejta Zanfina e ndishme, dashtën që... Nuk e kam 100% kohës. E du shumë. Që që kam njën? Piko. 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 Mëse kime veti, dikon? Jo, jo. Jo, se s'ka që e hubovë të Republikën, kratë mami dhe. Oh, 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 oh,
Ka kërku me mbajt larg medjave dhe... Si jam planë për marketing. Me operacione plastike, çka ki punë? Mirë? Normal e kam. Je kundër? Unë e kom deklaru që nuk jam kundër. Jo kundër operacioneve si operacione, po kundër përgjësia sa i shka e bën njëri në lumtur. Se na në përgjësia në popull që e kufizojnë a vetëm, shamull këshyrim, qka po folin tjertë. Jo s'pe bëj se folin gjinja, jo nuk po du me bo se mos po thëtë frajeri kështu, shoqja kështu. Jo, unë mendoj që njëri duhet me bo ato qka e bën të lumtur. Normal, deri me një limit caktum. Shamull, që dikon e bën homoseksualizmi të lumtur. Edhe, apo kupton? Nuk do të me ndalu vetën diçka që ka të bën shumë të lumtur, por me kufi. Mos e njëtë ikon për flak, rasisht se... jo. Jo, se okay. Se kom flak për vete, kur të mbin, shkojna okay. Bashk. Po garderobës të shajtë, je dhonë mas garderobës? Hune po, po kuleta jam jo. Mara i shkreta, jo. Bankrat e qita. Sa ke blik pust? Cëllat? Ato 800 euro. Te kom blik 800 euro. Ato e në kon investimin... Qfarjen ato, a jesin vet, a flasin, a qysh do kënzes, po po po. Mikqyrin shumë thjesht atë zeza, lak me një take normale, po gurt për para që i ka njën, gurt Swarovski, dhe une janë ka gjatë mlaj, edhe me nëjsha kur dvjetrona ato, minuka ta gurë, mi qitë në naza, shumë mirë i shkonë. E tani me thonë që qarë në naza e kumë dhe me rajtë. Po, po këpuzë në naza, shta jo. Po jo, drejt me thonë, po të matë shtrajtat janë që i kom, janë shumë komode dhe veç një dalë me kanë me kuca normale. Kur ecë me to, ta kja kërset ma pak se këto tjerat. Se për shambull, kur i ki kuca të kines, qashtu kërset që se dina jetu shtigosh në to ka qka jetu bo. Shtë që janë pak ma kvalitet. Mirë, për planet, me ty të ashtë për planet, do të vazhdosh me këtë qëndrim? Ajo arsua pse të kam fëtu në emision është qëndrimi dhe që e kam pa, mas gazetës. Po, dhe qëndrimin të ndaj një farë një formë rebele jotja, ndaj kolegve, ndaj kësoj zalamahis në estrada. Ka nevoj estrada për najfa revolucioni, mi ndryshu ato format e organizimit, e komunikimit brendshëm, aty ka producent, ka matrapaz, ka mashtrus, ka njerës ndershëm, ka këngëtar, ka këngëtare, ka playbackista, ka... Ka gjithë shka, po... Gjithë shka paska? Gjithë shka valojnë, a dhe si këto shqitore, gjithë shka një euro, që ashtu e nga bovë në. Mu personalisht më pengon që po të regoj që kam pengon. Kur isha disa këngëtare, treja, që dolin, absolutisht s'kan lidhe me kënu, absolutisht s'kan lidhe me artë. Edhe del, e bon një klip, më falë shprej e veç me brek me të ndresa, edhe në altë një grim ljohët, me dy gjethë e këtu, si Eva në vakt vetën. E thëtë mu ma ka financun familja në kritë projekti në albumin në anekne. E unë për veti nuk mëjnë me bo album së shumë krizë, se mu nuk më financën familja, unë e financëj vetën. Edhe më pengon që o bo një përzimje shumë e madhe. Po, apet me një mënyrë, kjo ka shkaktu që mu dit, pa ka shumë kush bjen publik në sala e kush jo. Që për shambull, mi marë 5 nga këta këngëtarë që po të thëmë. Nuk mundën me ta mush një salë 200 vetave. Por një kësështë, nëse me një këngëtarë që e dëmë publika, a e mush. Mungur po më vitë 20 vetë, salë në e po flëtoraj. Mu me marë 20 vetë, po nëse ka me me 10 rakon. Në 10, 15, 23, i këmë pas një natë 50, rekordin e këna thy. A të dëke vetja si rockstar. Në dëke vetja si star. Si star, bashkë si star. Unë e po të thëmë, është, mu me mërë 20 vetë koncert, unë mu më kështë dokë. Zanfin, qka kitë përbashkë me Adelinën, me motrën? Në karaktera? Kitë përbashkë? Ku shumë pak, na shumë dalëni. Shumë pak, a shumë dalëni. Shumë. Si do, mos kërëm pytje në ide, a gjithë i ka ideja të vetë, a dhe dënë, me kam gullje, me mandruat idejën tem, edhe me futat vetën. Aty fillojnë konfliktet. Edhe unë një gjysore... Kanë ndihmua jo në karjerë ty? Unë kanë ndihmua Adelina shumë. Sido mos me këshilla cilat jo në konë, cilat tek tash po ishës dhe kanë qenë ma shumë se të vërteta. Normalisht të më kanë ndihmu për tekste,
për kohën ka ardhur në studio kur kom incizu, ka ardhur në klipe kur kom xhiru, më ka ndihmuar për tesha ndihma e saj o kon. S'po di. Okej. Okay. Pa çmend. Çka bën Adelina tash? Bashkunoni me te? Çka bën? Nuk është po. Bashkunojna kur folim edhe me Armemi. A nuk jeton në Kosovë? Jo, Adelina u qëndron në Francë më shumë. Okej. Okay. Shumë mirë. Sigurisht ka më bosh shkrimtare tash. Është vend që kur shkojnë njerëzit atje, migrojnë, bëhen shkrimtar. E ka mundësi. I kisha preferuar se ka mjaft çka më shkrua, jo? More mos jam Ervanin Sarkozy se për shkrimtarët. A është Adelina duke realizuar një videoklip? Kur e shohim atë videoklip? Nuk e di. Nuk e di. Drejt me të thonë nuk e di, e nuk e di as Adelina sa këta e din. Zanfin, faleminderit shumë për frencat, për ata fansat tuaj. Në fakt, ki në i deklarat shtu drejt për drejt, e ke mundësin të përshëndesh. I kom përshëndet një herë me një emision, i përshëndes prap për përkrahin e ty në non-stop që ma kanë dhoni, i përshëndes gjithë publikon edhe gjithë ata që më ndihmojnë. E, që që ke bojë së ta fansa, se jam interesu mi bojë edhe onë e do, se s'kam. Mu fillimisht, ma ka hapë faqën një fansimi, islami. Islam, e përshëndesim Islamin, një përsisht, edhe ka qenë pikrisht data e lindjes vitin e kalume, edhe ai ka arrit për një vit e disa muj, dhe me thonë një vit e gjys, me bu 176 një fansa, që unë për viti vetë nuk sharrit, edhe ta shenë ndihmojnë mirëbajtjet faqës, e i lajmërojmë fansat kur ka, diçka ndo një koncert, koncert humanitare, emision, bla bla bla. A je, a shkon në për koncerte humanitare? Tanën kam qenë me një koncert humanitar në Ferizaj. Për një vajzë të smurë nga shtimja. Në Zvicër a ke qenë në koncert humanitare? Këtë vit jo, se dhe i ka disa të që marë vizën. A mund të bëjë kështu publikisht një ftesë në emër të një miku tim, se të merë Selmanit, është duke organizu një koncert humanitar në Lozanë, me datën 22. Tetor. Po, je lirë? Po vizën e kam e lirë, jam kështë që në regullë atë të komentarë. Po i thojmë se të merit së organizatorë dhe shoqatës kosovare francize, zvicrane, kosovare zvicrane, ardhëmëria, që edhe Zanfina do tjetë atje, edhe publiku të atjerë, koncert humanitar, që tollat që do të mledhe, me njerë do të ndërtohet një shtepi, nga një rast, i cili është dhënë në emision edhe unë jam Kosovë. Apo, shumë mirë, shumë, po më bëllqenë kur po bëllën këto iniciativa dhe kur e diqen me qëllimet mira. Unë tonën kesh në atë koncertën në Ferizaj për vajzën, unë njëftova dhe me Kosovarën e vogël. Ajo kështë e nevoj me bo një operacion. Po qka ishte ma e keqa se ne ishim disa këngëtarë, aty kështë edhe këngëtarë më shumë të nga Ferizaj, po publik pat shumë pak. Po. Nuk e di pse po ndodhë kjo, po zakonisht koncert humanitare mungon publika. Po shumë keq se ne do t'i ndihmojnë disi edhe pjesës popullet që nuk i kanë kushtet. Mui me thonë që i kna pasi 30 vjetë publik, dhe me thonë 10 ma shumë se këto. Por ne prapë se prapë këndum. Okej, okay. Falënderit shumë. Falënderit e për juve. Mlejani, që tani për, për fond, para s'ta përmëndojë emisionin dhe kam për deklaru diçka, e ke dëgjua, e ke lexuar një roman? Me emrin Zanfina, e ke ditë që ekzistan? Cili të vetë është, a bërë me ditë? 2009, 3.000 kubik. Jo, për këto nuk e pas në ditë. Riat Ajazaj, emri roman që u Zanfina. A kholi dhe dishka me mu? Në është, a nje këtë riatin? Jo, veç që di që një djale ka shkru një roman për mu, po nuk e ka botu. Po s'ko ka që kë? Zanfina po shkruun. Ti ke shrua? Am ke shoh? Jo. A, mirë, regull. Nga libraria Dugaxhini, faleminderit shumë. Roman Zanfina. Që kesë të më përngjon? Nuk e di. Jo, valla. Mirë shumë, faleminderit. Durat nga libraria Dugaxhini, nderuar të shikuesi fanderit. Tani më duhet të paralajmëroj, do të shihemi nesër në panajirën në shtetës të librit në Lozan, në Krisier, ku do të ketë shumë shumë libra shqip. Nesër dhe pas nesër do të shihemi në Krisier, në Kultur Hall. Gjithë ditën libra shqip, shumë libra shqip, ndërsa me 22-23 në Cyri, në Villa Miami, në Gladbrook, gjithë ditën bashkëtu libra shqip, shumë libra shqip, program kulturor, program artistik, humor, performansa, falënderit shumë, ndërruar të shikues, kërkoj falë nëse kam tepruar, miru pavsh në emisionin tjetër. Zanzibend!